Korça është qyteti ku duhet jesh, shumë tepër në festat e fund vitit. Duket se pikërisht për këtë, në këtë qytet është tetë e vështirë për të gjetur një vend akomodimi. Pa thënë se është po kaq e vështirë të gjesh një vend në barët dhe restorantët, madje tavernat dhe vilat e këtij qyteti. Rezervimet kanë mbas 10 ditë që janë mbyllur dhe e njëjta gjendje është edhe për hoteli, mund të flas, sepse klientët janë vinë shumica nga rreth e Tirana, Vlora, Durrësi. Çfarë bën Korçën kaq të kërkuar nga të tjerët? Mikpritja, kuzhina, të tëra këto janë të lidhura bashkë. Korça ndaj është quajtur për postë të tjerave edhe qyteti i festave. Unë vinë nga Tirana, jetoj në Tirana, po origjinën e kam në Saranda. Korça? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Ja vlen ta kalosh vitin e ri këtu? Çdo vit kam 8 vjet që vin në Korçë. Të vish këtu është shumë bukur dhe normalisht e ja vlen përderisa vim her pas here. Absolutisht që po. Do vije gjithmonë. Jo më kot, Korça është qyteti i bukur i festave të bukura, ka shumë aktivitete të cilat bashkia ka organizuar me këtë rast, me rastin e festave të fundvitit.